nuk është mirë më të lënduan veterant. Edhe çështja e numrave të rritur. Nuk është abuzimi i veteranëve, është abuzimi i pseudo-veteranëve. Nuk është rritje e numrit nga komandatat si e thoni ju, cilët kanë qenë luftëtar. Është rritje nga pseudo-komandantët. Edhe ajo çështje nuk do të lejojmë që t'i faturohet veteranëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Për arsye se në shpinden e sakrificën e barën e këtyre familjeve, sot ka ardhën pyetje që një veteran të shqiquat me orejtje për 170 euro. Pse, luftoja i për 170 euro? Nuk është mirë të luat këtë fatkesi. Askusht mos mendon se duke e bërë si problem çështjen e numrit veteranëve të abuzoj me veteranet e vërtit. Është e vërtit, ka rritje fryrje të numrit ndoshta të veteranëve? Mund të ketë edhe abuzime, po nuk janë luftëtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës ata që e kanë bërë këtë abuzim. Janë pseudo luftëtarët. Janë ata që po vazhdojnë të abuzojnë edhe fajsinë kryesore e gjejnë tek ushtria lirimtare e Kosovës.